Në prag të çeljes së sezonit turistik, bashkia Lezhës është angazhuar në bashkëpunime dhe me bizneset dhe aktoret të tjerë për të siguruar një sezon të mbarë dhe për ta kthyer bregdetin e Shengjinit dhe të Tales në destinacionin kryesor të pushuesve. Nënkryetari I bashkisë Ermal Pacaj tha se aktualisht puna është përqendruar kryesisht tek pastrimi, ndarja e stacioneve të plazhit dhe shumë shpejt pritet që ISHP të nisë dhe dezinfektimin e zonave turistike. Por organizohemi, por shifen mundësit për përmirësimin pa tjetër të kemi një situatë edhe më të mirë me pastërtin në bregun e detit të Shëngjinit dhe të Tales për vitin 2022. Gjithashtu kemi avancuar dhe thuaj se kemi mbyllur komplet procesin e stacioneve të plazhit, që edhe bizneset të kenë kohën e tyre të cilët rregullojnë ambientin, stacionin e plazhit, gjithçka të jetë në më efikase dhe në shërbim të turistëve. Muaji I maj është dhe muaji I cili do të bëhet dhe dezinfektimi I komplet territorit, konkret me fokus pjesën bregdetare të plazhit. Normalisht pastaj dhe aktivitetet që bashkia Lezhës ka parashikuar që normalisht do të shtrihen përgjatë muajit maj dhe muajit qeshor duke filluar nga pas datës 20 maj deri në fund verës bashkia Lezhës ka shumë aktivitete të cilat I ka përqendruar edhe në qytetin e Lezhës por edhe në qytetin e Shëngjinit në fakt gjithashtu nga muaji qeshor fillojmë dhe me kufizim oraret për lëvizjet me senset bashkëpunim me policinë e shtetit kemi biseduar dhe kemi bërë një program edhe për lëvizjen për eliminimin e trafikut Via bregdetare e Lezhës nga viti në vit regjistron shifra të larta pushuesish e nga ana tjetër institucionet përgjegjëse Siguron që të ketë mbarvajtje dhe siguri për ta.